Ore ko, edhe je në rregull për një drekë. Të dashur mbiekës, sot do bëj një recetë shumë e thjeshtë. Në moment do vej patatet, ujin e kam të përvluar, që t'i muloj sipër dhe 2 kokra kryp do t'i lejmë gjysmë ore të ziejnë. Ja, ujin e kam të nxehtë. Ja, sa të mulohen sipër patatet, kaq. Tash i hap vatrën edhe do t'i hudhim pa kryp, se me zi e merr krypën pastaj, gjithmonë. Patatja në pure me zi e merr krypën dhe duhet hedhë që në fillim. Sot i zim tash gjysmë ore. Patatet pothuaj se kanë deri 25 minuta, do t'i provoj pak a i hy thika kështu, o janë tamam, edhe e fik vatrën. Tash 25 minuta deri në gjysmë ore. Të mesme, jo të fortë, se patatja gjithmonë. Do t'a lej tash të mulume kështu një 2-3 minuta. Përthithi të gjithë avullin dhe lëngun aty, që të dali dhe patatja e shkrifët. Ja, kam përthith ata, tash i largoj. Patatja e re është pak problematike, kujdes se ngelet e pabome shumë. I hudh pak t'lyn tash, se gjithmonë t'lyni e zbut patatën. Ngote ju thash që jam intolerante ndaj qumshit, nuk më bën mirë. Ja, qumë është të ngrohtë. Të nizni sopën ashtu siç është, në atë nxehtësinë e pllakës. Do ta vejmë dhe unë do t'i hedh edhe lëngun e pulës. Tu e pa, mos e hudhni gjithë, po tu e pa, që të bëhet një masë kremoze. I hedhe pjesën tjetër dhe e vej pak në zjarr të avashët. Mirë. Gjithmonë pureja është shumë e mirë, në çdo vak ta kesh, nuk të prish punë, kush ka bebe i hudh edhe një të verdheze ja rreth, po unë me që e kam me pulë, në rregull është, se e merr proteinën nëpërmjet pulës. Do ta provoj dhe pak për kryp, se patatja me zi e merr krypën. Ja, do pak. I hudh dhe pak lamë, sa ajo e përthith dhe bëhet e egër. Nuk e du shumë të fortë, se e du për të shoqëruar pulën. Tjetë pak masa e butë. Edhe pureja është gati. është bë një masë kremoze, shumë e mirë. Se gjithmonë ju thash që po deshe me bë pure të mirë, duhet gjithmonë patatja që t'jetë e vjetër, e reja e nxjerr kokrisë, edhe pranej duhet i rrish pak te koka, duke i hedhë në i qik lëng të nxehtë ose qumësht të nxehtë. Me marr flluzkat e para, s'kam punë me vatrën. Pureja për mua është gati. Në një pure e thjesht, mund të merrni dhe me të gatshme, po pse për gjysmë ore ko. Edhe je në rregull për një drekë, edhe patatja e çastit është ka më vlera se sa ato në përqese.